10 aktivistë vendas dhe të huaj protestuan kundër ndërtimit të aeroportit të Vlorës në Vjosnart. Të mbledhur pak metra larg kantierit të aeroportit, aktivistët bën thirrje për të zbatuar konventat ndërkombëtare sa i përket zonave të mbrojtura. From our point of view, ndonë se punimet ka nisur, nuk është ende e qartë nëse ka pasur një leje për ndërtim dhe nëse janë ndjekur të gjitha procedurat. Nga kërkimet tona, kemi parë se nuk janë ndjekur të gjitha procedurat. Për këtë ne kërkojmë ndalimin e punimeve. Konventa e Bernës ka shprehur qartësisht ndalimin e punimeve dhe zhvillimin e kërkimeve të theluara. Studiosit e huaj thanë se asnjë vepër infrastrukturore nuk do ta zgjidhë problemin e përmbytjeve në Vjos, ndërsa apeluan qeverin për ta rimenduar këtë projekt. Unë kam bërë një studim për përmbytjet në Vjos dhe në Art. Momentalisht, grykderdhja e Vjosës po vuan nga implikimet e përmbytjeve dhe ne po e shohim atë dita ditës. Dhe ndërtimi i infrastrukturave të tilla të mëdha nuk do të ndihmojë as pak në përmirësimin e këtij fenomeni. Në të njëjtën kohë, pak metra më larg, banorët e zonës që dikur e kundërshtonin ndërtimin e aeroportit, tani më thonë se ai duhet të bëhet. Banorët u shprehën se kjo vepër do ta ndihmojë zhvillimin e zonës. Ne jemi pro, ne si komiteti jemi pro të bëhet aeroporti, sepse me ardhjen e aeroportit ngrihet turizmi, zhvillohet zona jonë. Ne duam të vazhdoj puna, duam që të përfundoj aeroporti në kohë rekord. Aeroportit bëhet e duhet të bëhet më përpara. Disa organizata ndërkombëtare kanë bërë thirrje të vazhdueshme që brenda territorit të Vjosnartës të mos ndërtohet asnjë aeroport ose vepër tjetër që dëmton ekosistemin.